Ishtë dërguari posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Richard Grenell ka takuar sot kryeministrin Edi Rama. Ishtë zyrtari i lartë amerikan ka publikuar disa foto me Ramën duke komentuar se së bashku kanë diskutuar për të bërë më shumë për lirimin Hashim Thaçit nga Burgu. Sipas Grenell, akuzat kundër Thaçit janë të rreme dhe se dëshmitarët janë manipuluar nga Jack Smith. Kam drekuar me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, një nga latët tanë më të mëdhej në NATO, dhe ne ram dakord që duhet bërë më shumë për të çliruar sa më shpejt Hashim Thaçi nga burgu në Hak, ka shkruar Grenell.